prag të ndërrimit viteve, Shqipëria ka siguruar zyrtarisht 500.000 dozat e para të vaksinës nga kompania Pfizer. Shopingu im Nju Jork ka mbaruar me sukses. Kemi dakordësuar me akt normativ për autorizimin e kontratës, sipas marrëveshjes së konfirmuar zyrtarisht nga kompania Pfizer. Sasia dakordësuar do të paguhet më njëherë në bazë të termave dhe të procedurës tip të kompanisë Pfizer me të gjitha vendet pa përjashtim. 10.750 dozat e para të kësaj kontrate do të mbrinë në Shqipëri në fillim të javës tretë të janarit. 30.250 dozat tjera do të vinë në shkurt dhe tjerat me radhë muaj pas muaj në bazë të planit të vaksinimit. Kjo është nisja më e mirë e mundshme e këtij viti vendimtar të zbrapsjes përfundimtare të armikut padukshëm. Por padyshim, ky nuk është fundi i përpjekjes sonë për të garantuar që asnjë dozë e vaksinës të mos mungojë deri në fund. Do të vazhdojmë të përpiqemi, siç jemi përpjekur me këmbëngulje dhe papushim nga të katër anët, deri mbrëmvon që plani i vaksinimit të realizohet sipas parashikimit, pa asnjë bllokim apo ngadalësim nga mungesa e dozave të nevojshme. Ju bëjmë dije po ashtu se kemi garantuar ditët e fundit edhe gatishmërinë e dy vendeve partnere për një total prej 9.000 dozash në gjysmën e parë të janarit. Nuk mund t'i përmend emrat, sepse sot nuk e dim nëse dinamika e re e krijuar nga marrëveshja zyrtare me Pfizer do të ndikojë ose jo në finalizimin e këtyre operacioneve solidariteti nga ana e dy qeverive mike, të cilat nuk na lan vetëm në këto kohra egoizmi dhe cinizmi të frikshëm për kontinentin ku jetojmë, kur ende zhdukej drita jeshile që u ndes mbrëmë. Njëkohësisht, me dy shtete tjera, po negociojmë për një sasi tjetër vaksinash nga Pfizer dhe AstraZeneca. Besoj se shumë shpejt do të kemi qartësi për rezultatin e këtyre negociatave. Pa dyshim do t'ju informojmë me njëherë nëse dhe kur të materializohen, por jam tejet falenderus ndaj tyre edhe sepse as njëri as tjetri nga këto dy vënde nuk hyn tek më të pasurit e Europës, por kam pasur bujarin që t'i konsiderojnë seriozisht lutjet tona. E kemi ka përcyrë kështu në kohë rekord, besoj, për pozicionin tejet disfavorshëm nga Unisëm, hendekun që hapi mund mes të Europës vendimarje absurde, e papranueshme moralisht, e pakuptueshme politikisht, dhe e pajustifikueshme edhe logjikisht e Bashkimit Evropian. Si njëri jam ndier i ndinjuar, dhe si Evropian jam ndier i turpëruar. Ndërsa si Kryeministri i Shqipërisë jam ndier më i motivuar se kur, për të mos lejuar që shqiptarët të ndjehen të përjashtuar nga mundësia për të mbrojtur njëkohësisht me europianët e tjerë në këtë luftë botërore me rrezikun e vdekjes. I hym detit në këmbë dhe ja dolëm të cekim pak tokë pa asnjë ndim nga BE-ja. Dhe ndryshe nga shembulli i keq i BE-s në Ballkanit, ne nuk do t'ja kthejmë shpinën Kosovës, duke e lënë në pritjen dhe në aktin torturus të fillimit të vaksinimit. Pa diskutim që nuk ja zgjidhim dot krejt këtë hall të madh motrave e vëllezërve tanë në anën tjetër të kufirit, por nuk do të ngurojmë të aqajmë sinqerisht dhe konkretisht hallin që sapo kemi filluar të zgjidhim për vete. Kosovës do t'i dhurojmë një sasi për vaksinimin e bluzave të bardha të spitalit COVID të Prishtinës, në mënyrë që heronjt e vijës zjarrit në Kosovë ta nisin vaksinimin në të njëjtën kohë me heronjt tanë në Tiranë.
I kam kërkuar Ministrës Shëndetësisë të komunikoj me njëherë me homologun në Kosovë për të mundur të vendosim sasinë e mundshme për personalin e spitalit COVID të Prishtinës. Sado që as nuk jemi të pasur, as nuk jemi kaluar në këtë det ku vazhdojmë ecim këmbë, ne shqiptarët nuk jemi pasur në traditë, nuk mund ta kemi dhe nuk duhet ta kemi kur pjesë në mënyrën tonë të jetuarit as në këtë botë egoiste, kthimin e shpinës ndaj tjetrit nevojë apo kur na bie e njëti hall me tjetrin. Viti që më në fund iku, me vështirësinë e vet të jashtëzakonshme, ishte mundësia e madhe për t'ia lënë politikën politikës dhe për t'u bërë bashkë për fatkeqjet e tërmetit dhe për mbrojtjen e shëndetit njerëzve. Megjithatë, s'është kurrë vonë për të bërë gjën e duhur dhe uroj që edhe tjerët ta bëjnë, ta ndajnë politikën nga shëndeti dhe nga tërmeti dhe të kontribuojnë spaku duke ndalur avazin e kotë të llafeve të tepërta për këto tema kaq ekzistenciale. Ndërkohë ne nuk do të humbim kohë me askënd që ka kohë për të humbur sepse sigurimi i vaksinës, papritur që të kujtohej BE-ja për ne ishte një sfidë maramëndse, po nuk është një sfidë e lehtë përkundrazi as menaxhimi i procesit të vaksinimit. Me ç'po shohim e po dëgjojmë, edhe prej vendeve më të zhvilluara, kjo është një sfidë e madhe më vete. Mund t'ju them se jemi mirë përgatitur që ta ngrem në kohë infrastrukturën e vaksinimit, për cilën Ministria Shëndetësisë ka hartuar strategjinë, programin dhe planin e kalendarizuar të procesit. Po ashtu ka nisur puna prej disa javësh me projektet e qendrave të vaksinimit në Shqipëri. Qendra e parë do të jetë ajo e Tiranës, në Air Albania Stadium, ku brenda pak ditësh gjithçka do të jetë gati, me një mjedis vaksinimi me standardet më të mira tekniko-profesionale, për të mirëpritur grupet përfituese si pas planit të jetësimit të fushatës vaksinimit Shqipëria Buzqesh. Shqipëria Buzqesh do tjetë motoja e kësaj fushate shtetërore dhe njerëzore, falësilës do t'i kthejmë këtë vit Shqipërisë Buzqeshjen e marë peng vitin e shkuar nga armiku i padukshëm. Vaksina do tjetë falas dhe jo e detyrushme, por pa dyshim vaksina është e këshilushme për gjithë, si arma vendimtare në këtë luftë madhe, të gjatë dhe të stërmundimshme për familjet, shoqërinë, shtetin. Siç e kemi thënë, bazuar edhe në praktikën e përgjithshme ndërkombëtare, vaksinimi do të nisë në fillim me bluzat e bardha, pastaj mësuesit, efektivët e policisë në terren dhe moshat madhore mbi 75 vjeç. Në vijim do të vazhdohet me grafikun e përgatitur në ulje drejt moshave më të reja. Jam të edhi letësuar sot pas këti dakordësimi të marveshjes për vaksinën, më në fund ka mundur të fle pak pas mes natës, edhe pse ishte nata kur të rriturit rrinë zakonisht zgjuar dhe në mëngjes, dhe jam i lumtur që mundja të japë sot në ditën e parë të vitit ri këtë lajmë gëzushëm të pajisjes Shqipërisë me armatimin që do të asgjësoj armikun e padukshëm. Qoftë ky auguri fantastik i një vitit buzqeshur të Shqipërisë dhe shqiptarëve, dhe prova shëmbullore e faktit se më të keqja e kemi hedhur pas krave dhe më e mira është e gjitha përpara nesh.